Fationa Memçaj duke se do të rikonfirmohet të ndëtyrën si prokurore pranë prokurorisë së apelit të Tiranës. Në seancën dëgjimore, Komisioni Pavarur i Kualifikimit nuk shprehu asnjë qëndrim negativ në raport me pasurinë e prokurores. Nga hetimi administrativ, pasuria e Memçajt konsiston në një apartament në Tiranë, llogari bankare, një automjet dhe një motor të tipit Vespa. Sa i takon pasërtisë së figurës, komisioni theksoi se Memçaj është e përshtatshme për vijimin e profesionit. Edhe sa i takon aftësive profesionale, komisioni përveç se bëri me dije se në adresë të prokurores ka pasur dy denoncime, nuk specifikoi mangësi profesionale. Nga gjetjet e inspektoriatit të verifikimit të pasurisë rezulton se Fationa Memçaj nuk ka kryer deklarim të rrem, pra nuk e ka fshehur atë. Vet prokuroria kërkoi konfirmimin e detyrës dhe vazhdimin e ushtrimit të profesionit. Nëse komisioni do të vendosë për vazhdimin e Memçajt në detyrë, prokuroria do të jetë rasti i dytë që kalon me sukses vettingun, pas gjykatës së gjykatës kushtetuese Vitore Tusha.